Biznesi i vogël në Kukës, si ashtë quajtur i tregu jo ushqimor, ndodhet në vështirësi dhe pothuajse i falimentuar, një tregues i varfërimit të tejskajshëm të banorëve në tërsi. Shitësit ambulancë, si dhe ata që kanë ngritur aty një dyqan, thonë se prej kohësh nuk mbulojnë dot as shpenzimet personale, ndërsa shprehen se karantina ka përkeqësuar situatën. Sa xhiro keni bërë sot? Kushu, 500 lekë vjetër. 500 lekë hekër, është i hekër, a merresh. Lisëm, për shembull, jam i vjetër, po këto tri. Këtë janë të ikë, janë të imshilë, këtë që, a ishe, shifë, që imshilë, që s'ku me 500 lekë gjitha. Të ikë në Gjermani, ikë nda për malë, nda për ashtu, ka maru këtë vend. Si po jetë biznesi ju? Biznesi ju nuk jetë hishë, u thishë, ja, e ma jena ka pronë që do më një galë, ku nuk, ku ku shkanë mu. Nuk e mu menë që të papunësi. Me zërëm të ardhë kolla të kursimet të konsumu. Nuk bëndë të lafë fitim muesim, po kursimet e kalume të i konsumu. Sa shqit i keni bëndë sot? Unë sëtë që kam njës ishë. A, akoma? Halor nuk e kam njës edhe si shishohë une nuk... Po ju keni hapur në mëngjes edhe tash është mes dit. Ende s'keni shënua as një blerje, as një shqitje? Nuk kam shënua as një blerje se nuk ko klienta, nuk ko blerësa. Kuksi ndodhet në krye të listës për shkallën më të lartë të papunësisë, çka ka quar në uljen e fuqisë blerëse. I vetmi treg që funksionon është ai i rrobave të përdorura si dhe ai i perimeve.